Po në rritë jetë të incidente dhe në atë pjesë të Republikës së Kosovës. Zotë Sopjani, si u arritë në zbulimin e kësaj depoje e municioni? A ishte ajo e braktisur? Mund të themi diçka të tillë? Jo, zbulimi unë e vlerësoj që është bë falë një bashkëpunimit ngushtë dhe një vigjilencë të shtuar të institucioneve të Republikës Kosovës, këtu me thek veçantë të inteligjencës dhe policisë. Pasi që mos harrojmë, inteligjenca e Republikës Kosovës është kogja e pregaditur dhe i ka dalë ballë detyrës së saj saherë që ka pas nevojë institucionet tjera për inteligjencën e Republikës Kosovës, dhe unë e vlerësoj këtë si një rezultat i një bashkëpunimit ngushtë dhe proaktiv në mes të policisë së Kosovës dhe inteligjencës së Republikës së Kosovës. Po mos harrojmë se prej Banjskës së Këndej kemi edhe një bashkëpunim jashtëzakonisht ngushtë edhe në mes të KFOR-it, pra strukturave të KFOR-it në atë pjesë, dhe institucioneve të Republikës së Kosovës, me thekë veçan policisë së Republikës së Kosovës, po njëkohësisht edhe kemi shkëmbim të informacioneve që ndërlidhen me situatën e sigurisë në atë pjesë. Po, zoti Zopjani, jeni një ekspert sigurie, më shumë se sa ju, askush tjetër nuk mund ta flas përsa i përket armatimeve që janë gjetur. Në gjykimin tënd, për çfarë mund të përdoreshin ato? Për një sulm si ai i Banjskës apo për diçka edhe më të madhe se sa kaq? Po, armatimet që i pam nuk janë të në numër të paktën, nuk përkojnë me ato që janë konfisku në rastin e Banjskës, mirë po në natyrë ka ngjashmëri kogja të madhe, me thekë veçantë të këtyre bombave tymose, nëse mundem me thonë, apo bombave zhurmuse, cilat i kemi pa, se të pakën sa i pashën në fotografi që o ekspozun këto armatimet që o konfiskun, ke një nukë, sasi ko gjë e madhe e tyne, dhe në vitet paraprake, do të thotë në rastet e më hershme, kemi pa që